me këto dhe tani t'ja çoj në zyrë. Po qëse i bën këtë gjë, atëherë është në rregull, është brenda lojës. Por në qoftë se i mban aty brenda, terminologjia duhet të jemi pak të saktë, sepse nuk i ka mbyll njeriu Paloga nuk ka zyrë private. Ajo është zyra e kryetarit të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Nuk e ka Paloga zyrën e vet. Nuk i kemi mbyll gej. Pra, po në këtë kontekst atëherë më fal. Se nuk i ndalën brenda. Ta mbaroj. Po ti çonim një zyrë tjetër ne atje, pse ku e kanë këto legitimitetin? Po të shkojnë te zyra e ku diun se kujt? Jo, pse çfarë problemi ka? Pra, edhe një herë. Çfarë bëjnë në zyrë? Dhe sepse është kryetari i Këshillit Kombëtar, po e tham. Dhe për momentin ke sekretarin e përgjithshëm. Po një sekond, ja ta them. Sepse për momentin kryesia e Partisë Demokratike akoma nuk ka marrë detyrën sepse nuk është konstituar. Në 30 gusht tha është zgjedhur, po nuk ka bërë po nuk ka bërë konstituimin. Jo, nuk ka bërë. Është zgjedhur. Tani tjetër. Sot të gjithë edhe zoti Berisha vet, edhe eksponentët, edhe zoti Paloka vet, i ka thënë të gjithë funksionarëve të Partisë Demokratike që nëse doni mund të vini të verifikoni firmat. Janë këtu në zyrën time në cilësinë e kryetarit të Këshillit Kombëtar. Hajdeni të verifikoni. Këtu i kemi. Me të vetmin kusht që të mos bëhen publika të dhënat personale që në atë kërkesë mund të, me sa di unë është vetëm numri i ID-s, po që në sikar. Pra dënat personale duhet jemi, s'ka rëndësi. Duhet jemi, jo, po se në qofë se ne kemi denoncu skandalin e patronazhistëve, mbi publikimin e dënave personale. Po sigurisht ne nuk mund ta bëjmë të. Tani delegatët e Kongresit janë klandestin, janë ilegal. Nuk janë klandestin. Kanë thënë Partia Demokratike zyrtare që janë klandestin. Do të vinë në 11 dhjetor po u bë Kongresi, do të vinë aty. E mbani mend garën për kryetar partie? E mbani mend? Se s'ka qenë shumë lart. Të fundit. Që nuk i jepte listat kandidatëve për kryetar partie dhe i bante për vete se i thoshte jo, nuk e jap listat. Se këta janë antarë që po ne i mori vesh armiku, bëhet nami. Po listat e mbyllura. Po listat e mbyllura, çfarë janë? I ke në institucionin e Partisë Demokratike, institucion. Kryetari i Këshillit Kombëtar që e ka zgjedhur, po ai kuvend, po ai Këshill Kombëtar që ka zgjedhur këta të tjerët. Verifikoj aty. Dakor? Po kush i verifikon aty? Këta që duan, tani një sekond. Po jo, zyrë Palogës, po zyrë kryetarit Këshillit Kombëtar është brenda partisë. Tani, dalim tek tjetra. Pse kjo procedurë? Jo më kot ta saksova shpar. Ky është një kuvend i jashtëzakonshëm që mblidhet në mënyrë të jashtëzakonshme. Ka edhe kuvende të tjera të jashtëzakonshme që thirrën në mënyrë normale. Ky është i jashtëzakonshëm që mblidhet në mënyrë të jashtëzakonshme. Nuk ka ndonjë ndonjëherë. Kallëzimi mund të jo, ja ta them unë. Kallëzimi mund të shkojë në procedurë. Në statut nuk përcaktohet fare rruga se si mblidhet ky kuvend. Nuk ka përcaktuar. Me 1/4 të antarësisë. Por procedurat se partisë ose me 1/4 të delegatëve. Procedurat se si mblidhen, pra se jemi te procedurat se si mblidhen. Se statuti ka nevojë për rregullim. Nuk përcaktohet as kush i verifikon firmat, nuk përcaktohet as kush ky precedent ose ndryshime statuti. Ata janë me që su përcaktuar janë drejtën e tyre. Po më fal një minutë, nuk i njohim këto, nuk ka. Më fal një minutë. Po ne po thon ata. Tani një sekondë. A do të shpjegoj. Kur kuvendi vetë mbledhet, dhe jemi në këtë rast. Dhe kuvendi nuk e mbledh Sali Berisha, e mbledhin ata që kanë firmosur. Si nuk e mbledh Sali Berisha? Sali Berisha ka deklaruar do e mbledhin në 11 dhjetor. Unë do bëj një ministër për vetë se do bëj. Nuk e mbledh Sali Berisha. Po flas nga ana statutore, Sali Berisha ka ndërmarr nismë. Po do thotë pse kush do thotë? Kuvendin e mbledhin ata që kanë shprehur vullnetin politik për të mbledh kuvendin. Sali Berisha vetëm nuk e mbledh këta njerëz më. Kush i verifikon këta më? I verifikon kuvend. Ore, fali sekond. Si verifikon? Ta them unë ty. Mandat ne antarët e kuvendit i kemi ex officio. Ai që është drejtuesi i Partisë Demokratike, kryetari i seksionit filan, e di i gjithë qyteti që është kryetar seksioni. Ai që është drejtues dege e di gjithë Partia Demokratike. Pra ne nuk kemi antar të zgjedhur. Janë ex officio. Dihen kush janë kryetarët e seksioneve, dihen kush janë kryetarët e grupeve seksioneve etj. Kanë firmosur. Për tu vetë mbledhur. Në momentin që kuvendi vetë mbledhet, organet e verifikimit i përcakton kuvendi që mbledhet. Pra,
Bile, madje. Ky është kuvend që mbledhet me fishkëllim po thuat. Një sekond, jo me fishkëllim, Po çu bie? Po shkan shpreh mbledhet në mënyrë vetvetishme thuat ti. Kuvendi mbledhet vetvetiu. Me që mbledhet vetvetiu, koti keni bërë dhe këto letra. Po jo me letrat bëhen se është procedurë, po është procedurë shtatë. I verifikoni me emër atë. I thrizni një apel dhe verifikoni. Vetëm ja rrugë kjo procedurë. Tani unë s'ka pasi merak mo. Rama ka 10 vjet që nuk ka vetëm një nuk votohet vëlla. Flasim me për Ramën vëlla. Ka vetëm kur të vi Rama, ka vetëm po flasim tani për këtë, për datën 11 dhjetor. Ka vetëm një moment. Momenti i verifikimit mandateve. Pa këta njerëz që kanë firmos, kanë mandat, janë delegat dhe kanë mandat. Verifikimi i mandateve në çdo kuvend, edhe normal, bëhet nga komisioni i verifikimit mandateve që zgjidhet në kuvend. Po kjo është tjetër gjë më. Në fillim kjo është gjëja më. Po si? Ja pra prit. Në fillim verifikohet a janë ato flet të cilat plotësojnë kushtin për të mbledhur kuvendi. Dhe kur të mbledhet kuvendi bën dhe verifikimin e mandateve. Plotësojnë kushtin, se kuptoj këtu. Këto formularët a janë aq sa duhet për të mbledhur kuvendi më. Kjo është e para që duhet bërë. Pastaj të mbledhet kuvendi. Të shkojnë më të verifikojnë. Po si më, po nëse aty nuk dalin sa i bie tjetër ato 1200, po dalin 1100 do shpërndajeni. Si u shqetëson juve procedura? A e do PD-ja Bashën apo jo? Po ta do PD-ja Bashën. Le të mbledhen atje. Lëvizja nisi për procedurë. Bakmendja apo se mbanon? Si për procedurë? Lëvizja e zotit Berisha nisi për procedurë. Sepse kryetari i Partisë Demokratike në mënyrë antiprocedurale ngriu zotin Berisha e pezulloi si antar të grupit parlamentar. Tu nisi historia. Procedura nisi. Tani nuk është kaq e rëndësishme. Kjo s'është ankesë Berisha brenda afatit ndaj vendimit të Bashës, jo? Nuk kemi këtë rast. Vetvete nuk është çështje procedurale. Nuk kemi këtë rast. Ajo. Jo, unë po them ku nisi. Çu nisi. Po nuk është çështje për procedurë, nisi histori. Nuk është çështje procedurale, sepse nuk mund të jetë çështje procedurale që kryetari i partisë merr në mënyrë të përsëritur vendime të njëanshme personale pa e konsultuar me organet drejtuese të partisë. Kjo nuk është procedurë. Kjo është haja e demokracisë. Po s'është procedurë. Kjo është politik. Jo procedurë. Vendimin e vetë se ka artikuluar. Një parti politike që ka humb sensin e kolegjialitetit dhe të pluralizmit brenda saj, kjo nuk është procedurë. Kjo është politik. E para se për gjë diskutimet